Shiko mirë, shikoni mirë që më thotë, nuk du kurgjë tjetër në jetë, veç me mujtë marrë vete. A kuptoni, me mujtë marrë vete, se nuk je mirë, nuk je mërë mirë. O vëlla, nuk po më shan, kam probleme, kam 100 dërëllakë më kanë bërë. Edhe alkoholi, alkoholi, do më ro alkoholi, ku më mytë këtë, veç se s'më ka mytë, veç se s'më ka marrë shpirtin, si po pita që krejt senet e këqija në kry po më vinë. Po më binë men mërë që më kam bo, a jeni ju normal, Allah, po dhe nuk kam shpirt mërë. O, nuk kam vynë kurgjë, a në që më vynë jetë, veç marrë vete, me kanë i knaqë që shumë konë, me dalë të kesh, po jo të dalë të kojtë. Nuk je mirë, nuk je mirë. A kuptoni ju që nuk je mirë? Jam i lëndum shumë. Edhe rakia po më bën. Rakia, veç rakia po më bën. Se si tut në do të sa lloj kush i fort. Ko që lloj ka shku më myt dikush, më myt dikush, mos e bëni marak. Po është puna që ju s'po kuptoni, nuk je mirë. Kry, si po i pi 4-5 gota, kërk po vinë senet e këqija ata që po hinë filma, po hinë paranoja, pe i tute, pe i kiamete, pe i det. S'pe di as vetë që po bëj tash. Sa kaj, sa keq që sa qira. A dini që se përballoj, dhimta që i kam nuk e përballoj. Edhe që shtu me alkohol, kur po pita që po tranona këtë. Kjo është e vërteta, se kur gjithë s'kam, ishtë është, po të natë vjetë. Po kryt, këta nuk ka mirë. Ma që po mbi men, që më kam bojnë. S'po mund në morë veti. Për që ta? Ta ishi po pija dhe po të tranona. Hajt, lem ratë, bo, hajt. Hajt, se... A dhe kush më në një më, vetëm Zoti po si fol, kur kush tjetër.